أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صارت أخلاقي قد لقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق في صحبة أزهار فاقت في السماء. Një pyetje tjetër thot, selamu alejkum hoxhi nderuar, desh ta të pyes, a është zëri i femrës auret? Sepse disa hoxhallar thojnë që nuk është auret dhe kam lexu një hadith që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot, e tër femra është auret, Allahu ju shpërbleft. Zani i femrës, a është auret ajo? A ka drejt femra me fol, me ju dëgju zani i saj, të burrat e huaj ajo? A dietarët kanë ndryshu mendimet, edhe pse ajo që është më sakt dhe më qartë, është se zani i femrës nuk është auret. Zani i femrës nuk është auret. Dhe ka thonë Allahu subhanu wa ta'ala, wa idha sa'altumuhunna mata'an, fas'aluhunna min wara'i hijab. Nëse kërkoni diçka prej tyre, a prej grave, kërkoni atë pas perdes. Çka do me thonë? Do me thonë që ti nuk ki drejt me pa atë, po ki drejt me fol dhe zani i saj nëse dëgjohet nuk ka gjuna për këte. Po kur ka gjuna? Ka thonë Allahu subhanu wa ta'ala, fela të khdane bil kauli, fejet me alledhi fi kalbihi marad. Mos e dredhoni zanin. A nëse fol femra me një mashkull tuaj, mos e dredho zanin. E me depërtu pastaj fitneja edhe epshi në zemrën ati i cili ka smundje. Pra nëse femra e dredhon zanin, mundot me zbukuru zanin, këtu ka gjunah për Allah. Kjo është e ndaluar. Ndërsa nëse flet normal, asi ka hije, si një motër muslimane, dhe flet për atë që ka nevoj, për këte nuk ka gjunah për Allah. Nëse shkon ti dikund dhe pret të dera, dhe duhet dikush, del dikush prej mazdere dhe thot, filani nuk është këtu. A ban kjo? Ban nuk ka problem. A, me hynë mua bete shumë, atëherë mandi ka mundësi me kalun haram. Po me thonë, aqë sa ka nevoj, kjo nuk ka problem. Kështu kanë folë gratë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kështu gratë e sahabëve kanë shku, i kanë bë pyetje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe zani i tyre nuk ka shkaktu ndonjë problem. Ndërsa nëse bëhet zani, mjet, ku hynë shejtani dhe ndikon në zemrat e njerëzve, atëherë kjo është ndaluar. Ndërsa hadithi i cili thot, femra e tëra është aura, është avret, gjithë femra, disa dietare kanë logarit hadith dobët, disa prej tyre e kanë logarit hadith vërtet, prej tyre edhe Sheikh Albani rahimullah, edhe pse kanë thonë që kjo hadith nënkupton që femra, në pamjen e saj është aure, nuk guxon muslimani me pa trupin e saj. Dhe ka vazhdu hadithi që kur del prej shtëpije, shejtant e zbukurojnë atë. Do në thot është fjala për trupin e saj, ndërsa zani i saj nuk është auret nëse përdoret ashtu si është normale dhe ashtu si i takon një motër muslimane.